7 objekte që tërheqin paran nëse imbanin në shtëpi Kush nuk do të donë të të kishtë më shumë para dhe kushtë e më të sigurta financiare, por si ma të realizohet kjo në jetën tonë? Shumë nga ne mund të bëjnë nga bime kër bëhet fjalë për të arritur mirqenjen financiare duke shkaktuar efekt të kundërt. Duhet me nëquri dhe urtësi për të përshkruar rrugën e duhur në drejtim të të mirave materiale dhe feng shui mund të nëndimoj për këtë. Kjo teknik kineze e cila në ndimon të përmirsoj me energjin dhe cilësin ton të jetës, ka disa këshillat të rëndësishme për të na ofruar rreth objekteve që duhet të mbajmë në shtëpin ton. Ato funksionojnë si një loj magneti për mbarsin financiare dhe të shtëpis suaj. Hajmali me hierografin fu Signifikon mërqenjen financiare dhe paratë. Nëse nuk i gjeni si hajmali, mali, printojni si foto dhe varini në mur. Ato në bekojnë me kapacitetin e të pasurit më shumë sukses në investimet tona. Koka e krevatit gjithmon në mur. Mund të duke diçka e parë ndësishme, por si pas feng shui, koka e krevatit nuk duhet të qëndroj për antritarës apo banjos pas i largohen energjit pozitive. Duhet të rri e mbështetur në mur. Elefant. Elefantët konsiderohen kafsh të mençura, besnike dhe jetë gjata, arsuja pse janë edhe simbol fati. Mbajtja një statuje elefanti në shtëpi e bën jetën financiare tuajen më të pasur. Siguroni të vendosni diku në qëndër të shtëpis. Bretkosa me monedhë në goj. Ky është një objekt i zakonshëm që gjëndët në dyqanet e dhuratave, sidomos në vëndet azjatike. Kjo bretkos e cila ullet në një perl me një moned në goj, është e shkëllqyër për të tërhequr para dhe e bën shtëpin të uaj një burim mirëqenje dhe bollëku. Lullet të freskëta Për fengshuin, përdorimi i lulleve të freskëta, përvec se e bën më të bukur dhe qlodhës ambientin, si më shumë freski në shtëpi. Kur lullet janë të freskta, sjelin lumturi dhe mbarësi, por duhet të keni kujdes të mos përmbajnë gjemba. Temjan Shumë njërën se përdorin temjanin për të aromatizuar shtëpit të tyre, por edhe për të larguar energjit negative dhe për të ndimuar në kryimi në një realiteti më të lumtur dhe më më bollëk. Për feng shui, temjani është një alat i fuqishëm për jetën financiare që dëshirojmë. Pasqyra Si pas feng shui, pasqyra tërheqë energjit pozitive, por duhet pasur kujdes për zjedhin në vëndit ku do të qëndroj në shtëpi. Êshtë e rëndësishme që të reflektoj një pamjet të bukur, mundësisht tja shtëpis, si kopshti apo lullet për të mbushur ambientin me energji pozitive. Këto janë disa elemente që të rriqin bolokun në jetën dhe shtëpin tuaj.